الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، الله لارتوار ثوتنا القرآن وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. ذا في سي ثمودت رانو كشيكون رانو كديوار سسي بري الله ما في سي ثمودت تتيلت غذيندين غذيندين شكمبيت dhe bënin për ty e shtëpi. Brenda shkëpive, shkëmbive, i prisin shkëmbit dhe i kthenin në shtëpi. Këtë gjë e banin për lugina, e ledhin e gjabu sëkhre biluat. Dhe Firauni, që kishtë një ushtri, që i jep të forcë, që e më këmëte dhe jip të forcë. Të gjithë këta u sollën arrogant në tokë, i te i kaluan kufit, vën punë të këshia, vën shumë shregullime e punë të këshia në tokë. Dhe Zoti ytë, u dha atyre dënim të rënd, dënim të madh. Derdhi mbi ta dënim të rënd, dënim të madh. Me të vërtetë, Zoti yt është në pusi. U ka zonë pusi zullumqarve. Allahu mund të japë pafat atyre. U kur t'i kapë dënimi Allahut, nuk do të shpëtojnë. Allahu i jep pafat zullumqarit, por kur t'i vi dënimi, nuk shpëton do të më. Andaj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ka thënë një hadith të sakt, inna Allahe le jumli ili zalim, hatta i dhe akhadhehu, lem ju flithu. Allahu i lartësura je pa fatë zullum qarit, por kure ka pa të dënimi Allahut, a isë të mund shpëtoj më, e zullum qarit nuk shpëton do të më. Për fisën e Themudit, për tregimin e tyre, folëm para disa mësimesh, sepse Allahu i lartësuar ka folur për tregimin e tyre dhe në surën e Shems. Dhe të flas pak për tregimin e Musait, Musait dhe Harunit, dhe Firaunit, tek i cili u dërgua Musai bashkë me Harunin. Firauni ishte një mbretë zullumqar. Firaun ishte titulli i sunduesit e Egjiptit në kohën e lashtë, në kohën e Musait alayhi salatu wassalam. Firauni ishte një tiran, shtypës zullumqar. Banu Israilit, bijtë e Israilit, Israili Jakubi alayhi salatu wassalam. Jakubi, një nip i Ibrahimit, në stërnipi Ibrahimit, alayhi salatu wassalam. Jakubi, biri Jusufit. Jusufi, pra Jusufi, biri Jakubit, Jakubi, biri Ishakut, dhe Ishaku, biri Ibrahimit, alayhi salatu wassalam. Bite Israilit janë bite Jakubit, a.s. Ata shkua në Egjipt dhe u vendosën në Egjipt në kohën e Jusufit, a.s. Kur u bon Jusufi, a.s. mbret, mbret i Egjiptit. Por popullu i Egjiptit, shumica atyre nuk ndruan fej, vazhduan të ishin largë fej sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Me gjithë se iftoj,
Jusufi a.s. në fejnë e Zotit, por shumica e tyre mbetën dyshues, nuk e pranuan islamin, fejnë e vërtet, nuk u bënë musliman. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala do dërgonte Musain alayhi salatu wa salam për shpëtimin e Benu Israilve, për të ftuar Firaunin dhe popullin e tij në fenë e Zotit, të besuar një Zot dhe për të pranuar të dërguarit e Zotit, Musain dhe Harunin, për zbatuar fenë e Allahut subhanahu wa ta'ala, por edhe për të shpëtuar Benu Israilet, për të shpëtuar prej shtypjes dhe zgjedhjes së Firaunit. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an e ka treguar historinë e Musait dhe Harunit si dhe përballjen e tyre me Firaunin në shumë vende, diku më gjatë dhe diku më shkurt. Tregimi që është përmendur më shpesh dhe më gjatë në Kur'an është tregimi i Musait dhe Harunit. Alayhi as-salatu was-salam. Dhe, do të përmenden, insha Allahu Ta'ala, dhe më pas, disa nga urtësit, disa nga dobit, e përsëritjes e kësaj surje dhe përmendjes së saj, herë gjatë dhe herë shkurt. Por këtu si fillim, po ju përmend faktin që ummeti Musait alayhi salam është ummeti më i madh pas ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Se ummeti më i madh është ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. Pastaj vjen radhë për nga mallësia ummeti i Musait alayhi salatu wassalam. Shariati, legjislacioni që solli Musait alayhi salatu wassalam, është legjislacioni më madhështor pas atij të Kuranit. Kurani është legjislacioni më i madh. Dhe pastaj pas tij vjen legjislacioni i Teuratit që solli Musai alayhi salatu wassalam. Të gjithë pejgamberët e Benu Israilve kanë qenë pasues të shariatit të Musait alayhi salatu wassalam dhe kanë qenë ndjekës të tij, edhe pse atyre u vinte shpallja. Benu Israilit ekzistoni në vende të ndryshme kur u shpall Kurani madhrueshëm. Tjetër, Musai alayhi salatu wasalam u përball me zullumqarin, me shtypsin, me qeverinë shtypse dhe zullumqare. Allahu i lartësuar tregoi se si u sol profeti Allahut Musai alayhi salatu wasalam me shtypse dhe zullumqarët. Se si e bori davën dhe thirrjen. Se si Allahu dërgoi u shfaqje shenja. Shfaqje shenja popullit e Egjiptit që të besonin, por ata shumica e tyre nuk besuan. Se si Allahu e shpëtoi Musain, se si triumfoi Musai me thirrjen e tij dhe Benu Israilit. Pastaj Allahu lartësuar tregon vujtjet e Benu Israilve, se si Allahu lërtuar i pastroi dhe i përmirësoi ata dhe i bëri të afërm në fund që shlironin Bejtul Maqdisin. Nga gjitha këto, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij do të nxjerrin mësime, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, ndërkohë që Allahu lërtuar tregonte gjëra të gjatë, tregimin e Musait me Firaunin, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po përjetonte vujtjet në Mekë. Ishte në pushtetin, ai dhe shokët e tij ishin në pushtetin shtypës, zullumqar të krerëve të fisëve të Mekës. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kishte nevojë për kurajo. Shokët e tij kishte nevojë që ishte nevojshme që të ngrihej morali. Ata duhet mësonin se si të përballeshin me pushtetin zullumqar, pushtetin shtypës, se si të vazhdonin thirrjen, të mos trembeshin, mos thyheshin në këtë mes të vështirë.
Ata kishin nevoj për optimizm, të kuptonin se e vërteta nisë me vështërsi. Pasuesit e saj janë të rallë. Kjo është natyra e vërtetës. Nësa e kota, shumë shpejt, bën miliona për shembull pasues. Mira pasues. Ndërsa e vërteta fillon pak nga pak. Me vujtje, me vështërsi. Kjo është shenja e vërtetës. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam 13 vite bën thirrjen me 10 njerëz pranë Islamit. Po kam përmendur një shembull, Musaile me Turkedha për pak javë ose pak muaj mira njerëz bën një ushtri të madhe dhe kur përball ushtria e tij me ushtrinë e sahabëve, ushtria e sahabëve drejtohet me Khalid ibn al-Walid, ushtria e Musailemes ishte më e madhe se ushtria e sahabëve. Si ka mundësi për pak muaj vorë gjithë ata pasues? Ndërkohë që profeti për 13 vite në Mekë, 10 njerëz në nënvujtje dhe mundim të madh. Dhe në periudhën e Mekës nuk u shfaqën profet trem. Se si është shfaqë thirrja, mendonin që do shuhej profeti dhe shokët e tij. Në momentin kur Allahu më këmbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bori shtet dhe filloi të fitonte lavdi, të përhapë emri i tij kudo nga dishën në arabik, dhe të nështrohen arabët, atëherë dolën njerëzit e rrem. Thanë kjo rrugë sill ka lavdi. Po i hyjmë edhe ne të fitojmë lavdi. Shpejt e shpejt me mira njerëz u bën pasues. Njerëzit me dëshira të këqija ose njerëzit e paditur. Sprov nga Allahu subhanahu wa taala. Por e kota mund të ketë një dallg, edhe bie shpejt. Nësa e vërteta, fillon me mundim dhe me vështërsi, por vazhdon gjatë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thirrja e tij, ymeti i tij, është përballur me gjitha vështërsitë. Ja ka dal të shpëtoj gjitha rreziqeve dhe të mos shuhet. Dhe kjo në vetvete është shenjë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Zotit. Gjithë kundërshtarët e tij janë shuar. Pra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij në kushtet ku përjetonin kishin nevojë për qëndrueshmëri. Kishin nevojë që të rritë imani, të mbështeteshin fort Allahut. Dhe Allahu lartuar tregonte tregimet e profetëve. Inshallah taala në mësimet e ardhshme do të tregoj shkurt e shkurt jetën e Musait alayhi salatu wassalam dhe përballjen e tij me Firaunin. Edhe më pas do të përmend disa dobi, disa mësime që dalin nga ky tregim madhështor. Elus Allahu subhanahu wa taala që na i bëjë të dobishme këto që dëgjuam.